të dosh. Unë për ty të lashëm. Në zemë njëri, kam ardhur vetëm këtu. Edhe do dalë vetëm. Po me që... Nuk ka alianca, nuk ka shëqëri, nuk ka... Po me që bërë ka shumë për ta bëjë dhe sot që e dërë në të ndërë sa të lëshë kërë fërmerë sugjërimin, me gjitha të ditë qatë. Semrë ka për të tyrë kërë fërmerë me zhjo njërëzën e gjumje. Fërmerë ku do të kapi në gjumë. Okay. Ka marrë tu me qenë kërë fërmerë që ndimon. Një ke mërzit shumë nga. Po lje më provokon mua të që që jam mërzit. Jo më së provokoj fare. Jam mërzit me njërëzë të brëndë. Shoku me kripe, kripa me karajt. Maja qik dozën e... E kam të qartë. Vete maja qik dozën e umorit të të pruar. Okay. Me të gjëre që nuk duhet të keq kuptohen. Se pas këm ditur se keq kuptohet apo keq kuptohet, unë jam rahat me pjesën që bëj galat dhe batut e livin. Mirë brap. E kuptova? Okej. Kam të qartë. Prit se dhe të vijë rrava. Po është t'iloj me mua. Pa tjetër. Tu jemi, tha. Kur po luajnë pjesa tjetër me ty, imagino se që mund të bëjë unë ty. Kur ja dalin disa persona që manë të drejtës votës të të arritë të japin këtë gjëndje. Po, unë e di se që të bëjë mërë. Tregoj qa? Me qa do mundesh? Me forcë? E di se kam forcë më shumë se ti? Me shkatësi? Kam shkatësi më shumë se ti? Qa pa ndi vetën? Qa kujton se je? Jepi mërë e bëje, athe mund t'lua, jepi bëje. Në bëj filme? Jepi bëje. Marë me kujdes Gloria. Dhe tjerët, shkojnë e... Unë e maj fjallën, nuk përsa zion këmbim nga tjetëri, edhe nësësi dhe të keqë. Pashtë të ma dhe dhe besoj një fjallë Albana dhe shkove. Së në besoj asë, ishte kod palidhe. Shkove hape të gjithë. Edhe pasaj, pëse të mbesosh në një kohë kur shkepë se mbeson? Igve, dhe rikë, se ishte një test për gjitha. A, ishte test, po lejë, për qa test. Në këto gjëra, unë në shikoj njërzit. Po, në ty të regohet parit. Nuk ka rëndësi ku të regohet parit, rëndësi ka ta mbaje. Se ty s'pëlqen një surprizë, prandaj. S'pëlqen kështu se vrejnë të bësh jerm kur... Që surprizës? Kur të fshesh dikush diçka, ashtë me te kur dikush... Po, ashtë pa kërkova me ma thonë, ashtë... Po, prandaj i kështu, se ke pasur besim të njerëzit që me ndonë se ke pasur besim... Jo, unë kisha besim të tizdoj në zirje. A, kisha besim... Dhe shkonë edhe ja thua. Tek unë kishe, po, lëri, këto se ke halë tjera që po i shpërin me mua, se kesh gënjime tjera... Qa halë shkon? Në këto që si vaj laka që i përhapur, mbaje tani. Me që e vaj laka? Po, mbaje tani. Po, dëmjo është, ta. Mjaftoj me kaq, me 20 ditë. Prandaj ja që i sakt në dhënjën e përcaktimeve. Shke emër të sepër. Mjafton vetëm një loj e Albanës për një orë. Po, po, ajo që ke bërë... Hajde, Flor, hajde. Ajo që bërë dje njërë të regoj shumë gjëre. Po, shumë pak. Për të fitu besimin e tjerëve, shkohu i të regoj informacione që s'kam që ditin. Po, pra, po, unë jam shumë kërë. Ndi kam të reguar tjesh personave që nuk pëndjesha mirë nëse dhe ambaja fshevo. Bravo, bravo. Po, lija, diko të talaj me ata. Jam shumë rahat me pjesën time. Bravo. Duhet të sigurojeni të keni 4 deri në 5 kg qumësht në temperaturën 10 deri në 15 gradë para se ta hidhni në dybek. Ku qumshi duhet të tundur mirë e mirë. Kjo është metoda e parë. E dyta, kujdesni që të mblidhni disa ditë me radhë ajkën e qumshit dhe ta ruani në zonën e ngrirjes në frigorifer. Një ditë përpara përpunimit të ajkës, nxirrni enën ku e keni ruajtur atë, që më ka shijuar. Dhe lëreni të shkrijë. Po mjaft, to burr se po lexoj. Më fal. Se na lodhe. Ky mi është rëdit gjitha. Dhe lëreni të shkrijet në mënyrë natyrale. Zieni gjithë masën e qumshtit në një tenxhere, pasi ta keni zier, lëreni të ftohet derisa të marrë formën e koset. Hidheni këtë masë pak dhe pastaj futeni në dybek. Tundeni derisa të krijohet gjalpi. Përgjizën, hidhni qumshtin. Ra, unë se dëgjohë. Po s'ka faj se duhet me unë dhe të zoj, duhet mi shtu mrapa komente. Duhet konfirmojt me mjeshtri i midhjes dhe i peshku. Me pëtën që ta thot ndryshë nga ti. Mja fjet ndryshë nga mendimi. Jo, këmë t'janë kërësorë. Ua, sa ma caroj pa mi. E kam shumë dhe fikë të fjetë njerëzve në të rrë mënyre. Po ta bun për bun. Emi, po të duhet të... Aje e bun dhe për lojnjën qik. Dhe duhet të reduktojme pak me ndojnë, se e kemi bërë shumë këshu dhe dukshme, dhe është si me veçuar, më nërë dhe më dhimë, se të përirë të vërtetë. Dhe dhimë, po të vërtetë.
tani jo, mos e duket sikur e ignorojmë, mos duket sikur e ignorojmë tërë kohën për çdo gjë. Po jo mori vet ajo ashtu, ai atë ajo intereson që ne të themi vërtet. Unë jam super tamam, të betohem, se unë nuk jam njëri që të flas me kunja kush s'm ke bë gjë. Ti më thash, o Valeri thash, pse rrin vetëm? Duke pyet tamam. Unë vetëm, u sri vetëm. Si e ti kur rriun me njerëzit, duke disa më kthy. Thash unë nuk po po të flas tamam, thash unë nuk po ta them për të keq. Unë jam shumë i lumtur, unë jam shumë okej, okay, ju jeni... Aha, mirë, thash, mirë dhe te. Kam përshmëra i bunë për lojë këta, edhe pse ka egzageruar shumë lojë. I pse ka te pru, e te pru në momente. Pa. Uj, e disa ka bërë ajomi, po i ka gjitha për para. Po kam frikë se mos më kapi dorën. Kur të pjelli? Shi sa ka përparë, një gjithë pjesën fytyrë, unë të e ka të mbushu me vezë. Sa që ka... Për që që ke fesar mi? Dhe dhe me emër kësaj. Kjelloria. Po ka lopat të kemë. Lopat. Po, e ka në të tjerë. E kam bërë gati e shafë lopës. Rararirairira. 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 Nara, bukur ti. Bravo. Pa, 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 zbëngje. Zbëngje, zbëngje. Ky, nuk e di. Do ankojm tek... Lozi. Mamaja ti e adoptuar. Lozi. Ej, këtu, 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 Lozi. Ajde këtu. Ajde këtu. Ej! Uroj, mos thua emrin tim, se do të kaloroj kështu si që e. Po bën strategjinë e finales. Bra. Në mes gjysmë finales dhe finales, duke me nduar. E si dalin logaritë, je okej? Okay. Deri tani mirë, më është allam. A shu, ë? Nuk qajmë, iqë. Mirë, Dilka. Që nga i qepë? Që nga i qepë? Jemi nominim gjithë. Jemi nominim gjithë. Jemi nominim në gjithë. Dukemi, dukemi, se jemi bërë zjarë. Jemi nominim. Njëri nga ne të premten... Me keqardhje! Do mungoj. Njës. Së në zërën mu. Ato të fundit, përtë. Kalej pak shive se më zërën zjerë tani. Ekzon, përtë, ta provojnë. Të të gojnë direkt. Lunalu, një... Shumë pak. Po, pak ma. Në brodi më shumë. Si e ke menduar të ardhmen të ndë? Se do bëjmë intervista, shi podcast. Ardhmja ime... Qa me ndonë? Qa su një me shke për shumë? A, valaj nuk e di. Halot... E po, shumë rëndësishme të kesh një vizion për vete. Mi është me pas i vizion. Po vizion i imi erë është krej familje. A ke me qefte? Po, po. Kur dalë kis me të zodit, dhe gjejnë e njane, kis familje. Bravo. Krijoj familje, kaq. Asa ne... Po s'krijojt familja duke i gjetë në njonën, këshu hajtë do gjetë në njonën. Ja, kjo, pa i gjetë. Ajo është fatë do goditur do e para dhe e dyta, të krijoj familje njëri që e do se ka disa karakteristika. Normalus, po thamë direk sa të datë ka të njonën për familje. Jo, e kuptova, me e ditani që s'është këshu. Po të kam fjallin që... Ke kotë më ndoshe? Po të gjesh... Diko që i përmbush karakteristikat e familjes, po ama nuk ta bën zemra bam që të shmëndesh për ta. Së është vetëm ke... Jo, zë jetoj akur me një njëri që zemra. Kam pas lidhje që i muft të gjitha karakteristikat që thudi. Po nuk kam qenë gati. Po s'ta qenë zemra bam. Po s'ta qenë zemra bam. Po tani, po boni prap bam,
Do e bëj. Se kuptove se çfarë të thash. Jo, thash, thash, që të mbush të gjitha karakteristikat për familje. Jo, të gjitha ato asortimentet brenda që të mbushin një. Se kuptove, më dëgjom. Po thash që kur njeriu është i projektuar për atë gjë, do të thonë që të krijojë familje, shikon dhe godet në një farë fete të publikut, do të thonë që përmbush ato. Tani u gjet kjo personi dur që i përmbush ato karakteristikat e tua. Po alli është i ndjenjës, po sikur ndjenja aty të lind për një person. Po mi sa ajo gjë do filloj nga i përmbush apo rrafja zemrës, pastaj kalon te ato të tjera. Ushim tek pulat s'kishte, vezët ishin përkotece, kashta e lopës së murrës pa hapur, thjesht e hedhur. Kali pa kreur. I pa kreur, totalisht. Këto bajkat mund të kenë janë të freskëta normalisht. Nuk ka arsye për të ulur not. Shumë gabim me grupin e mëngjesit, më thanë që çdo gjë ka shkuar mirë, por konstatoj që gjërat nuk janë ashtu si duhet. Qofse kjo është një kashtë e hapur, atëre nuk di ç'të them. Po shkoj t'ja u komunikoj. A do vish pa të mundi shtetë? Hajde, të mundi mirë. Për që e majtë e të më dhe, hajtë më vejtë. Një më shumë. Pa t'i ka furë me jatë i vresë. Qërë, zoti! Bravo, shpita. Me dashuri. Ashtu bërë, me pasion. Dhe ne do të shtirojë Shqipria. Mos shiko me si qka të tua. Êshtë në mënyrë instiktive, gjithmonë meshkujt i japi më tolerant, i themi, se i kemi në shpir, dhe... Ku jam unë nukëm? Kusë është të dapët, e? Nuk, Niko. Kërë në tokë shumë, kusë kam së tja bëjnë, të më dhajë. Buka po vjenë shumë shpejt. Niko u shodë marri bukën për ne. La bukën e ti në mes, dhe u quen, la bukën e ti. Buka po vjenë. Ajo është ditë e. Ku është kjo këtë? Qa ka? Tash, po ike, tash ti ka mundësi. Kure një vetëm një qese buke këto. Erdi u ullë këtu se do të ullë edha për këti. Këtu dhe kësh Niko që u qua për të marrë bukën tonë për të ngrënë. U qua nga këtu ullë ke vëndi Diteas, e cila ka lënë mishin bi fërget. Dhe i them që janë ullur tjetër kush. Ha nesër, më thotë. O Gjesi! Po pas nesër, nuk pas ngrënë? Gjesi! Po të një dhe tjekë. Kam ndryshu si edhe ishim përshim me shumë tu se ta marim për dopsigje. Më ka këtë një përgjigje. Një da gjë. I ta është më mërë pak fshesën se pëllarë. E më tha, si jam shëptore e jotë. Okej, ta është e kushtë më fëllë për dishka, si jam shëptore e jotë. Po, të kisa dishëm ka thënë më në më betë para 2 mëjsh. Ta të kam kërku falje se u mërzit e ti, ose e kam djerë. Një gjithë që unë e kësha mbyllë me timen edhe kësha bu pashe me... Ne i se Glorë, më ndoj se ti e ke pak s'kishe këtë makapi qikë këtë, makapi qikë atë, makapi qikë. Jo, dhe marime se unë jam dyfishi moshës Glorës dhe më kumë kërkon unë i kja qoj. Jo, jo, e kuptoj, për s'kishe shëfë që e bën shumë shpesh. E bën, po, edhe mund të meret për keqë. Kam zemër, për bën shumë shpesh. Po pra, unë... E i kërë kam rëndu se gabimi, e diqa është gabimi tonë. Se kam rëndu të gjënjë, kam rëndu të gjënjë, po për kokë të vlajë, për kokë të babit. 500 miliarder më thuj, po 500 miliarder më thuj. E kuptoj se ti nuk ke problem. Shku 500 miliarder ke problem. Ti se ke problem. Se cilit po ka se njërën se e kam problem. Po e kam problem, kjo është për ndëshime ndë njërëzit si vetja, po për kokë të vlajë, po në shokë se unë i kam bëmë të një tendencë. Mos bëj bëj kotë jetë, mos marrë, se ajo nuk ishte i këti më mërë pak kërërin të kërërin të flokët, ajo ishte më një pak fshesin se po lejmë barë një zbashku. Në gjithë. A, të punu në event. Po. A.
Atë ka thënë Flori për Zotin që moment që kam nisë të fshi. Je ulli ashtë... Jo, për tavolinë, për tavolinë, unë mos më tha njëri një dhe për tavolinë, unë e dhja. Jo, unë në shpirë, unë po thënë këtë, vetëm për tavolinë pyta, kush është e gëzhina? Kujtonë si ishte dhe Gjesi. Ta vetëm Baby G, po të tregoj që e bëm unë dhe ditëja. Dhe kur të kemi pjesë në gëzhinës, që ojmë në mbërojmë direkt se dreka, nuk pret më ishë mas dite. Është shpirt, ideja nuk është me punu mas dite, në qëse në lidhe tavolina, të mbarohet edhe pas ta e rime dhe bëjmë qatë të donë. Këte është duke u përpjek Gloria me të thënë. Betëm tavolina është përbashkë, tjera të bëjë si ti duke. A isha më të pas përshin kushinu dhe thash Gloria, ajde më dimo pëshish e nëtë? Dhe të pëshish poshtë? Ha? Se kësha për të tërë farë, unë asë shie, asë laja, asë bëja asë gjo. Dakor? Kështë ti njëra tjetër, se ju e dinë të urnin si e kene. O Qilip, për këtë gjithë po flasën. Ta kështë zhjuar, pra. E i ka thënë Flori, për s'pëj për gjithë po flasën. Se ti nuk erdhe, të tira unë të gërja, hajde të tharë zemrat. O Qilip, se ishe zhju dhe erdha, unë nuk të thash jo për asë gjërë, nuk të e pëse për më këtheshku. Jo, s'po të them, ty dhe të më zbërtisni. Pastroni sobën se është zhjur soba brënda, pra ta erdha. Po, të të pëj Se marrë vesh, e i zoti ma vetë, a kapë me mu që në fillim. Mos u zini, ko ta kështë zhjuar... Mos u zhjem jo qili, po e serëm si bëhem punët. Ta kështë zhjuar, pra e dine turnin vetë, ku e kishë turnin. Ta kështë zhjuar se duhet zhjë njeri unë, anë zhjë njeri mu. Më falë, a isha duke lara unë e në pësë sërë vedje, ka mu më turnin të foje, pra. Ti kështë lara unë e në, ta kështë Fund ditës mos më fol fare mua për gjërat e mia pra. S'ke nevojë më kthy musull, s'është ato zonë me njerëj. Çupa, fol mirë çupa. 3 raunde nga 5 minuta. Po çupa, çupa vjen vërtet vetëm mua. Pse po e bëni të madhe? Është mua mbeti jon fund ditës. Laj sobën pra. Për zyr soba. Ka dy javë laj soba. Sa kam pasur kuzhinën. Mos e bësi kur do më ndihmu pra. Nuk jam të dash me ndihmu. A, okay, si nuk do më ndihmu, se po si shoqë mi fare, nuk do fare më fal. Po tencën tregoj aty ku kanë edukuar ashtu, jo ke unë, një e para, e dyta. A e ke seriozisht? Ta kisha, jo, e kam tash e kam shumë seriozisht. Pra nuk e kisha seriozisht, po bëja me vërtet shaka ku isha nga penxheria. Lutem mos më fal. Dakord? Të lutem mos më fal. Kur e di që kisha turnin, kishit organizuar kush ishte zgjuar, të gjitha bashkë. Mos merret më laja en. Dakord? Mos më fal. Të tjerë se sa laj çik dhomët, the? Çfarë si? Un direkt erdha moj. A e ke seriozisht me mu? Unë po të thëmë... Bërë pashin me gjithë dhe vjen bërtet mu për qarë? Sëpse këthej... Se ka marru putin, një u këthej mërë kesh? Ke shumë prepotencë, Gloria, ke shumë prepotencë ku të lezë dhe marë. Po ti shumë vetës e prepotencë ke ti që mund drejton atë lojë mënyrë për pasi që i të shqip sa unë jetë në greme ne. Unë s'kam prepotencë. Se do të një shë drejtu mu fare shumë. Ke një prepotencë shumë madhe në Jemi shoqëri, ti sot nuk qove në mëngjes, unë s'kam shku me tregu këtë njërë tokë. Jam qu në mëngjes dhe kam ikë të stalla dhe s'kam fjetë fare. Nuk kam fjetë, sot jam qu që herët mëngjes. Jo, kur kemi qu krejt, s'ke qu. Kur kemi qenë krejt, qu me. Gloria ka bërë punë që si ka bërë, pak kush i ka bërë së. Kur kush nuk është të thënë si Gloria nuk ka bërë punë. Unë sot kam bërë vetëm punë. Unë nuk e shef shoqë ndime që s'ka bërë dhe që nuk ka bërë. Se shoqë ime, shoqë ime, edhe unë ka me mbrojt dhe jo. Baby G, nuk thasha zë, thash vetëm me ngritë tavolinën. Jo, nuk e the, nuk e the për tavolinën, ti e ke bërë tavolinën. Jo, jo, thash për tavolinën, duhet me ngritë. E ke bë tavolinën. Duhet me ngrit sepse po e ngrit te Diteja ndërkohë që s'e ka për detyrë fare. Ama na çka kemi po bëj? Na çka kemi thënë? Derisa bëjmë gati, unë nuk duam me pas. Po vetëm nga shisha jashtë, kemi po. Ishte diku lidhur ndërpreva o drit. Ishte jashtë, po rrie jashtë, tash sa rrin jashtë ngrim tavolinën se marrëm ditë. Tjetër na thuaj, nga momenti që zgjohesh nga gjumi na thuaj sa kohë do me u bë gati ti për punë, sepse përveç se ke gjithë para ditën që fle, të kemi zgjuar, kemi thënë 4 herë dhe nuk e qen akoma në gjendje për të hyrë në vrullin e shtëpisë, e kupton? Ës vërtet çdo gjë. Dako me është dakord. E din kush e ka grupin? Pa. Ajde i që kena li otu. Kullu i se ka më tu. Se më nuk bëjmë pun fare, bëjmë qatë dena, ko mas... Unë begatim që do rrë jërë, pa. I kënda turnin ti? Shumë bukur. E din kush e ka turnin? E din ako kush e ka turnin. Të organizojnë njëra me tjetër. Jo që këti për ta si bebit, për te ka bimet bebit, pa diskutim që është në gjumë, apo ishë është të që duke bësë ndihun. E zgjova bebi nga gjumi dhe i thash 4 herë për të bërë të njëjtin gjë. Dhe... Janë shoqe zemra. Po tash çfarë them? Janë shoqe. Cili nuk i bërtita? Më të nuk do të flas fare, edhe mos po sto komplet. Jo, apo flet për mua.
Po flas me Florën, po flas. Po pra, flas me Florën. Mos posto dhe mos e zgjat më po them, i kam dhënë, se kshu them un. Pse? Kshu them un po them. Mos posto po them. Nuk dua të spostoj. Po do të them mos posto. Nuk dua, erdhën për ti aty kot, pa faj. Nuk e thash asgjë. I thash të vish të gjesh akoma. Po do të them mos posto. A erdhë aty më për ti? Kur të qetsojm flasim, mos posto tani po them nga këtu. S'kam se sposto, un këtu do rri se jetoj do të gjesh nga vetja. Çose do të bëj punë për ty. Do të më ke ti, më ke mërzi let shumë, sa shumë fleta po. Po do të them sposto dhe çili qetsoj shpirtin se nuk ashtu. Qetson planetin dhe vjen shan fëmin e vet, pjellën e vet, supozoj aty për një gjë që unë s'kishte lidhje fare. Që s'kishte lidhje fare. Që respira. Mi që shuka vetëm pjella i me ti, duhet kesh qëmë kujdes ku përgjigjesh pra. Se nonës nuk e fitat kësho. Dhe të rëgoj shefën, ndërë nesër, Majana, që du të bëhë? A shumë, ha? Ndërë nesër, Majana. Të them, të them, lutjet e mija të funit? Edhe pak. Jo, dy jeni më shumë. Për dispozit. Ajo, jo. Ajo, jo. Nuk dëmë. Këtu jo, vë jashtë, që një thej një të gjë, vazhdo një jashtë. Pritë, dure. Një të gjë, është si të pështës. Një seshtë. Jo të dy më duke një se keni kështë nuk kemi. Pa që ka bu, dhe ikim t'im bledhim më radhichet. Sa të freskot në paket dhe ikim të subit. Pa. E? Pa, pa. Ti e për qift në fermë, e? Si? Ti me ndonë se ka qift në fermë, e? Jo, ty të thasha me në që mund të kryot në e qift të menë. Me në që fermë. Me në që po? Mhm. Jo të pak romancë të më fermë. Po romancë në bëjni që nga fillimi, mëse lini pra ditë se pra ditë e morën e merë vesh dhe dreqi që se për qa po bëjni. U largove sot, u shkëpute dhe shkove diku në një tip kodre, një kodrino të vogël. Ma shikoj, Marjana? Unë të shikoja dhe në moment pash ditean. E pesh skenën me ditean? Po, dhe ti the, ik. Jo, Marjana, nuk i thash ik. Po që i the? Erdi më përqafoj. Po? Më tha që këto gjëra janë normale. Ashtu tha? Po. Rim këshu për... Ba, ku janë këto? Si shofim, pa. Më përqafoj, Marjana. Po, ku e shef? Unë djeva e shmirë, po. E shef? Oke, po. Unë djeva e shmirë. Edhe pasaj thash, shumë falim derit, se shoj mirë, du ma thënë ka kalu gjithat rrugë për mërë derit të pema atje, të punë. Ti ndjeve, unë djeve i dashuruar. I dashuruar. Avioni s'juhet dhe për t'kalloj, se lezon do t'kalloj shpejt. Zëmra, e ke mbytur fare, zëmra. Se di qa do dërgojnë shumë. Ka një problem të madhë që unë po përpishem të evidentoj që duhet. Që lijeta jam manin që kraun ilës, embulonin që. Ta shi, po t'ishtë e ilës të krapu unë, sot aty, mështë. Unë e kuptoj që ka qenë e lodhëm. Po ta shi, nuk mundet të qush punë vetëm e predomatët. E pyta buqën, që ka bërë predomatët, në Dhe më thënë, kjo nuk do kishtë ndodhur nëse dikush tjetër do ishtë aty dhe ata nuk do ishtë në dy vetë. Me thënë vërtetën. Po. Gati! Ja dhe pak! A dhe në vafë mbarë. Ja dhe loja, filloj! Akoma nuk jam bërë gati skuadrat tona ekipi. Keni brënda të kuptoni që 17 shumëtorit. Keni jashtë të kuptoni që një shumë lajë. Na domi me përbuje dhe me kapë topit. Së bashku me ekipin e Partizanit, në ekipin e 17 këndorit, anin pjesë, Liqen, Artemisa,
1 me 0. Bravo Berisha. Ja pason topin. Kafe. Jo, pason një top. Kamba. Okej. Uri, la fusta është psira. Jo! Ai. Ja jutemi. Ai. Të zë direkt. Kuasi na ikën gjithë top neve. O ti. A çon do bëj dot? E njëjta gjë nesër? E marroj unë. Okej. Faleminderit. Faleminderit. Është normale. Qofim kushtet krye fermer javës tjetër? Ca punojnë, ca rrinë pinë cigare. Në shbë, unë nuk pëjma, të betohem. Ta mëllë nesër, qofim se si do shkojnë në gjonat. Nuk jam duke përfitu as i lëgjoja. As respekt, as i lëgjoja. Po mikën trune. Të punu si gomare? Si? Të punu si gomare dhe të mëse ditë. Realisht e disa u mërzita aty. Mi u fik lampa. E pasht, u bënë gati me qajt. Po. Pasht, pasht. Sepse e di për qatë mërzita. Kam gjelun për unë asë nuk e haj e vezën. Po thjesht kështë e zënë radhë. Thjesht ishte gjeste, kuptan? Po, po, po. Dhe në fund fare delë dhe thunë nuk e du. Për që e merë? Më thëmë bëhen ca gjëra që nuk mi kap logika fare. Si jam rritë unë dhe si jetoj unë nuk egzistajnë. Êshtë zingjirë, gjithë gjëja. Se di po, ne jemi quna, Dionisi për shumë më ka bërë shumë për shtyvi. I kam lënë detyrën, vërtet ka është një detyrë që duke dhe parën, si shumë për është detyrë. Po e bënë. E ka bërë. Që parë e vura re, angri bukë, mori pjatën e vetë e qoj e qoj ke leva manë. Po ka që pra janë një gjumat e vogla, mu këto mbezdisen. Se gjyrat e mdhaja i bëjnë gjithë këtu. Po, po, po. Edhe për punën e punëve. Të gjithë punojnë, nuk themun që nuk punojnë. Po, nuk disit dhe ta shpjegoj, atë që du me... Ajo që do të tu është ti është tek ndërgjegje personale. Se ndërgjegje ishe me ti kur shef njëri, mos me lonë gotën aty, për marrë me udhë kërkosh. Bravo. Si ma bënë me dorë, e bënë me si, ma bënë me dorë, në në dërë, në në horë, ma bënë me dorë. Are, Valer, ova, bajlando, mami, bajlando. Përra, dhe të përgatë, se shatë drejshin të së dipo. Jemi, Valer. Ta, marë, drejshin. Shkone, Valer. Shkone, pa blok. E rëndësishme që kjeri? Shala, del Valeri, dy djës vej tredi, se po doli i pari, dhe bëhet shumë njish. E shala, del në fund. Shkene, jo në fund, jo në fund, se në fund është keq për këtë do dali i para fundit, se në svic dhe mbytaj. I pari ka fundi për këtë medalej. Po pra, po është keq për këtë do dali bashkë me të në svic. Ka përdik njoni nga ne, e ka përdik njëllë Valeri, ku ka përndita mundin sfida dhe. Bleni, zë unë kam fobikur, nuk kam njës për rrët. Hetë marë se jemi në ferma VIP, tu nuk jenë në shpintate. Tu ba gjallë për një nga burë. Jo me derdë, Dionis. Nuk duhet të derdët. A e të po në i derdë e kunë? Jo, rrasë, e shifë, si për... Ja ke bërduar pisë, Valeri. Po masone, ku i dhe e shpin? I raft e mirë, i raft. Shumë për dhe rritë. O, një kërë rritin shumë mirë, këshu vazhdo, jepi. Kujdes, moja, moja kërë. Moja kërë këtë i shumë. Gjile, punën more, buçko. Jepi pipiqin me dorë. Jo vetëm me trup. Po pëse qa bëri tani? O zemra s'më thot më, aja që e pegojmë. Kam e, jam diku tek 15 vitën qik më i malë se aji. E pra. E për këdhelet aja. Po pra zemra, po me që aji ka turp kure shef kamera, dhe unë kam turp ku mi thot ato gjonat. Që kështu ta qepi atës qepin, mos ja qepun. Ti ke maj kur thonë italianë, nuk kuptim që... Nuk shpërthej kolaj, unë zërma, duhet ndodhi një gjë shumë, prekem shumë në seder edhe në dignitet që unë të... E di, ma di e mbajte shumë dhe nuk shpërthej dhe fare. Dhe nuk i thash kot hik, sëpse unë një vetën time.
E muti. Sa e mirë. E muti. Dhe aj farë, ti u gjithë bërë. Bravo, Galer. A u po, mo? Sa dhe kur t'lohesh në tuj? Në që pak. Kuj, kuj, kuj. Në e derdhe më burë. Ska që se qungë shkara. E di për në e derdhe. Pa këtë akë në e derdhe? Ka pak. Jo, ka shumë. Jo, mirë, jepë, vazhdo. Edhe pak. Ashtu vazhdo. Edhe pak. Po du të mosh me napë mërë këta. Ecë mërë më, me napë. Po përse e kullën të të rëgën mërë. Po të shumë pak gjerë, nuk e kërë pa. Asë për në shurë dhe një. Nuk ka i ndyrë. Ska mërë se s'ke ku mërë më ndyrë. S'ke isha për këtë. U, po, s'ka pak gjerë, të shifë e zaka këtu. A bak që po... Të shumë pa punë, me derdhje kemi sot. Me derdhje gjithë. Pa hajtë burë se nga s'kena më bëhet gjallë për gjithë fshadhin a burë, veç ta me e përvu. O, zët, kjo... A, unë të kënkakujt? Jo, s'ka. Shumë mirë, shumë mirë, lumë shindurët. Ka që është me sukses? Shumë me sukses.